Qeveria ka ndryshuar për herë të katërt këtë vit buxhetin e shtetit duke bërë ndryshime drastike në thuajse çdo zë të parashikuar më parë. Përmes një akti normativ që hyn në fuqi më një herë, por duhet të miratohet nga Kuvendi përpara mbylljes së këtij legjislacioni, qeveria vendosi të rrisndjeshëm shpenzimet e planifikuara. Janë 11.8 miliard lek shtesë, apo rreth 96 milion euro më shumë për të shpenzuar këtë vit, pavarësisht të rekomandimit të FMN të vetëm pak ditëve më parë për të shmangur diçka të tillë. Nga krahasimi i zërave specifik rezulton se fondet për rrugët kanë pësuar rritjen më të madhe me mbi 5.5 miliard lek, ndjekur nga ujësjellës kanalizimet me 1.5 miliard lek dhe platforma e e-qeverisjes me 1.1 miliard lek. Po ashtu, 978 milion lek më shumë shkojnë si mbështetje për bujqësinë dhe 900 milion lek i transferohen Bashkisë së Tiranës për ndërtimin e Teatrit të Ri Kombëtar. Në kurrizë këtyre shpenzimeve paksohen fondet për zëra të rëndësishëm si arsimi dhe shëndetësia. Kujdesit parësor shëndetësor i hiqen 1.3 miliard lek, nërsa arsimit bazë i hiqen 1 miliard lek, arsimit të mesëm 500 milion lek dhe arsimit profesional 290 milion lek. Por ka edhe zëra si emergjenca civile që i paksohen fondet pavarësisht detyrimeve të prapambetura ndër vite. Fonde u hiqen edhe thuajse të gjitha institucioneve të drejtësisë në vend, si KLG, KLP, SPAK, Gjykatës Kushtetuese, Shkollës së Magjistraturës dhe Inspektorit të Lartë të Drejtësisë. Me këto ndryshime, deficiti buxhetor të i kalon 120 miliard lek, apo 982 milion euro, dhe pesha e borxhit të jashtëm rritet më tej, duke shtuar rreziqet që i kanosin buxhetit.